Të ndërruar sonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se vini në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Tregu industrial i rrobave të përdorura pranish komisariatit të policisë në Durrës është dëmtuar rënd nga një zjarr i fuqishëm i rënë brëm gjatë natës. Flakët të ndihmuara edhe nga mallrat e magazinuara në treg janë përhapur me shpejtësi. Pavarësisht ndërhyrjes së shpejtë mjeteve zjarrfikëse, gjithçka në treg është shkrumbuar plotësisht. Persona të lënduar nuk ka patur pasi tregu ka qenë mbyllur. Ndërkohë vijojnë hetimet për të zbuluar shkakun e rënjes së zjarrit. Një zjarr i fuqishëm ka shkrumbuar mbrëmjen e të premtes tregun industrial të rrobave të përdorura në Durrës. Tregu që ndodhet pranë shkollës kushtrimi i Lirisë dhe ish magazinet e dikurshme të NTU-s, dyshohet se është përfshirë nga flakët pas një shpërthimi të ndodhur në brendësinë të tregut. Pas një shlunge tymi të zi të ngritur lart nga ky shpërthim, banorët thanë jashtëkamerave se kanë shpërthyer flakë të fuqishme, të cilët ishin mjaft agresive, duke pasur parasysh se kishin rroba të ndryshme. Në vend të ngjarje kanë shkuar me shpejtësi zjarrfikset e qytetit dhe rreth 3 të tjera nga autoriteti portuar i Durrësit. Gjithsej, 7 të tilla, të cilët kanë luftuar me zjarrin në disa krah për ta vënë në kontroll. Megjithatë zjarri është përhapur me shpejtësi dhe në pak minuta ka shkrumbuar të gjithë mallin që ndodhi në treg, duke rënuar ekonomikisht rreth 40 tregtarë që zhvillonin aktivitetin e tyre në këtë treg. Fatmirësisht raportohet se nuk ka patur persona të lënduar nga zjarri. Në ndihmë të tyre kanë shkuar dhe banorët e zonave dhe pronarët e dyqaneve aty pranë, duke treguar solidaritet me tregtarët e rënë papritur në fatkeqësi. Në vendngjarje kanë mbritur dhe forcat e policisë, të cilat së bashku me hetuesit kanë nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plota të rënies së zjarrit. Burimet policore bëjnë të ditur se përveç një zjarri aksidental, hetimet do të përqendrohen tek një zjarrdhënie qëllimshme që mund të ketë lidhje me interesa për ndërtime në këtë sipërfaqe. Krahasuar me vitin e kaluar, ky sezon turistik ka shënuar përmirësime për sa i përket numrit të pushuesve, veçanërisht të gjatë muajit gusht, megjithatë bizneset e shumta përgjatë Bregdetit nuk lën pa përmendur edhe ndikimin negativ të krizës ekonomike që ka përfshirë rajonin dhe të gjithë Europën. Por këtë sezon promocioni që ka gjetur turizmi, duke përfshirë këtu edhe hapësirën e gjerë në ekranin e televizionit Adrianet, ka ndikuar ndjeshëm në këtë panoramë shumë pozitive. Sezoni turistik i këtij viti në plazhin e Durrësit është në përfundim. Gjatë gjithë muajve të verës, ekipet televizive të Adrianet kanë shoqëruar me rreth 40 kronika pamje të plazhit dhe të kushteve të përmirësuara që afronte në këtë sezon. Tregtarët që kanë pasur hoteleri e restorante bëjnë bilancin e punës dhe rezultatet financiare të sezonit. Ata krahas ankesave për disa probleme që kanë pasur si mungesa ujit, theksojnë se pas muajve qershor dhe korrik, numri pushuesve ka qenë shumë i madh në muajin gusht dhe kanë siguruar të ardhurat, megjithëse gjurmët e krizës janë të dukshme. Ata falenderojnë televizionin Adrianet për kronikat që kanë bërë në plazh, duke promovuar vlerat turistike të zonës dhe që ka bërë që të fluksi pushuesve të jetë më i madh. Me fol realitetin, qershori dhe korriku ka qenë shumë i dobët. Ndoshta ka ndikuar pak edhe Ramazan në Maqedoni dhe në Kosovë dhe nuk kanë ardhur pushues shumë. Gushti ka qenë një fluks i madh, ka pas punë. Ndoshta jo si vitet tjera, por kjo e bën edhe kriza globale që është. Kështu që me thon drejtën, nuk është se kemi qenë shumë mirë dy muajt e para. Kusem gushti ka qenë një shik më i mirë. Probleme qera ka pas, si që kemi ndëgju turistët, jo se është punë që ne, se ne faktikisht nuk levizim, po si që kemi ndëgju turistët, pak ndoshta duhet reguluar edhe punë e ujt, se me drita më ka pas, korent ka pas, punën e dritave, për plajin ka pas ankesa, sa këmë ndëgju unë, ndoshta edhe nuk është e vërtet, se unë tash vetë nuk këmë dalë, me gjithate ankesa ka. Faleminderoj televizionin tuaj, që vinë shpesh herë, dhe me thonë, herë pas herë interesohet, merë informacione, pyetën, interesohet për plazhin e Durrësit, me thonë, po këto janë kushtet. Më doni se ato dhënjët e shpesh që kene bërë në televizion kanë dikur? Besoj se shumë. Jo vetëm televizionin juaj, po duen qëtë gjithë televizionit, po faktikisht faleminderoj televizionin tuaj që ka artë Adria, që ka artë më shpesh. Dhe që i ka, si me thoni, ka qaj halet tona, problemet tona. Se unë jom nga Maqedonia, po jom që 23 vjetë me biznes në Durrës.
falemendroj televizionin tuaj, që e kanë gjek regullisht. Falemendroj televizionin tuaj, presyes se ta mbani në kanë gjek, kanë dimuar në qike për zhvillimin e turizmit. Tregtarët shprehin bindjen se edhe për vitin e ardhshëm, ekrani ynë do të jetë në unison me kërkesat e tyre, duke shpërndar në eter imazhet e plazhit të Durrësit dhe shërbimet e kulturore të tyre në zonën bregdetare, që është dhe rajoni më i populluar me turistë në vendin tonë. Porti i Durrësit vjen të mbetet një nga nyjet kryesore të komunikimit të ekonomisë sonë me tregje ndërkombëtare. Fluksi i mandrave që qarkullojnë përmes portit dëshmon edhe varësinë e gjithë ekonomisë së vendit nga kjo infrastrukturë rëndësishme transporti. Aktualisht në port gjenden 4 anije, ndërkohë që gjatë ditëve të ardhshme priten edhe 9 të tjera. Bjen si fakti se në Durrës pritet të shkarkohen 9000 ton grur, që është edhe ushqimi kryesor i popullatës. Në Muzeun Arkeologjik të qytetit të Durrësit është mikpritur nga poetët dursak dhe artëdashësit, poeti arbëresh Zef Keramonte, të cilët morën pjesë dhe në promovimin e vëllimit poetik Vul Uj. Poeti që jeton dhe punon në Palermo është më shumë i njohur si studiues i Europës Jugdindore dhe si autori i vëllimeve Nevim nga Shqipëria, Toka e Konstantinit, Bizantin, Arab, Normand dhe Shqiptar. Në këtë takim mjaft mbreslënës u theksuan vlerat e mëdha poetike të poetit arbëresh Keramonte, ndërsa autori u foli miqve dursak mbi vlerat e artit dhe historisë arbëreshe në përgjithësi dhe piketat poetike të tija të vendosur në artin e madh bashkohor arbëresh. Unë kam përdojnë dhe të përgjithësi kuhën e shtukuar e mësuar, po e kam ndjekur vetëm nga forma sintaksikore, kurse përsa i përket fjallëve, kam fundit ati shprehje arbëreshe edhe disa fjallë të janë tipike arbëreshe. Rreth vlerave të poezisë së Keramontes në këtë libër, kritika është shprehur duke vlerësuar se është thuajse një biografi sintetike në vargje, ku historia personale, dashuria, përditshmëria dhe kujtesa e së kaluarës përbën një humus poetik që kthehet në një këngë. Autori është mjaft i njohur dhe për leksionet dhe seminare në Universitetin e Selanikut dhe Prishtinës, si dhe për referime të shumta në Itali, Shqipëri, Kosovë, Francë, Marizi dhe Maqedoni. Veprimtaria u shoqërua dhe me interpretimin breslënse të këngëtares së shuar dursake Ilsit Çullhaj. Për ngjarjen e rënd ku përfshi deputeti i Partisë Socialiste Armando Prenga ka reaguar kryeministri Edi Rama dhe kreu i Kuvendit Ilir Meta. Askush nuk është mbi ligjin, aq më pak deputeti, shkruan Rama në Twitter mbi ngjarjen e Laçit, ndërkohë sipas zyrës së tij të shtypit kryetari i Kuvendit kërkon nga institucionet përgjegjëse se zbardhjen e menjëhershme të ngjarjes, si edhe vendosjen përpara ligjit të personave përgjegjës. 7 persona kanë mbetur të plagosur pas një sherri mes antarëve të familjes së deputetit Armando Prenga dhe familjes Cali në qytetin e Laçit. Burimet policore bëjnë të ditur se mbrëmjen e së premtes, vllai i deputetit Armando Prenga, Eduard Prenga, i njohur edhe si Valentin Prenga, së bashku me disa të afërm shkuan tek një lokal i një prej të afërmëve të familjes Cali në Patok, e aty u konfliktuan verbalisht me styre. Burimet policore bëjnë të ditur se pak minuta më vonë një antar tjetër i familjes Cali, i përfshirë në sherr, u nis për të komisariati i policisë në Laç për të denoncuar familjen Prenga. E aty u ndesh me këta të fundit, të cilët i kërkuan të mos bëjë denoncim. Sipas burimeve ende të pa konfirmuara, sherri ka degraduar edhe në përdorimin e armëve dhe sendeve të forta, nga ku mbetën të plagosur 7 persona, mes tyre dhe vëllai i deputetit socialist Armando Prenga. Të plagosurit ndodhen në Spitalin e Traumës në Tiranë. Në konfliktin që rezultoi me disa të plagosur, dyshohet se është përfshirë edhe vetë deputeti socialist Armando Prenga, i cili u arrestua në kushtet e flagrancës me urdhër të prokurorisë përgjithshme. Nga ekspertiza e bërë, deputetit Armando Prenga rezulton se është gjetur në duar mbetje baruti. Policia e shtetit deri tani si pjesë e hetimeve ka shoqëruar 37 persona të familjes Sali dhe Prenga për t'u marrë në pyetje.
Nga burimet policore mësohet se konflikti mes dy familjeve ka nisur pas dhënjes për shfrytëzim të lagunës së Patokut Eduard Valentin Prengës, vëllai të deputetit Armando Prenga. Ky është fundi i shtetit ligjor në vend dhe pavarësisht se armët i shkreu një bandit deputet, autori i kësaj gjendje të rëndë është Edi Rama. Kështu ka deklaruar kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha duke e folur nga Selia Blu. Ai ka komentuar ngjarjen në qytetin e Laçit ku në përplasjen me armë u përfshi edhe deputeti socialist Armando Prenga. Kreu i demokratëve ka theksuar se nuk do të ishim në këtë situatë rënjes së shtetit ku kriminali bën ligjin nëse Edi Rama nuk do ta kishte shpërblyer deputetin e tij me lagunën e Patokut. Pak minuta pasi policia e shtetit konfirmoi zyrtarisht arrestimin e flagrans të deputetit socialist Armando Prenga dhe akuza që rëndojnë mbi të ka reaguar kryeministri Edi Rama dhe kryetari i parlamentit Ilir Meta. Rama reagoi online duke thënë se askush nuk është mbi ligjin, aq më pak deputeti. Ngjarja e Laçit kërkon dëshkim të plot ligjor. Koha e të paprekshmëve ka ikur bashkë me Saliun, shkruan Rama. Ndërkohë, ka qenë menjëhershëm edhe reagimi i Ilir Metës. Zyra e shtypit pranë kryetarit të kuvendit, informon se pasi është njohur me ngjarjen e mbrëmjes së djeshme në Laç, gjatë së cilës mbetën të lënduar disa shtetës, si dhe deklaratën e policisë së shtetit, mbi rrethana dhe personat e përfshirë në të, dhe ndalimin nga organet e zbatimit të ligjit të deputetit Armando Prenga, kryetari i kuvendit kërkon nga institucionet përgjegjëse zbardhjen e menjëhershme të saj, si dhe vendosjen përpara ligjit të personave përgjegjës. Armando Prenga, akuzues, është përfshirë në një konflikt të ndodhur mbrëmjen e 4 shtatorit për luginën e Patokut, sipas policisë në rrugën që të çon në komisariat, një grup shtetasish në mes tyre dhe deputeti Armando Prenga, pal në konflikt, janë përleshur me njëri tjetrin duke u goditur me mjete të forta dhe me armë zjarri. Në lidhje me këtë ngjarje është vendosur masa e arrestit në flagrancë për 6 shtetas të përfshirë në konflikt, midis tyre edhe deputeti Armando Prenga, i cili nga tërësia e veprimeve hetimore ka rezultuar i përfshirë në këtë ngjarje dhe u arrestua në flagrancë me akuzat plagosje rënd me dashje, armëmbajtje pa leje, kanosje serioze për vrasje. Banorët e zonës së Martaneshit kanë vijuar protestën e tyre kundër ndërtimit të hidrocentralit të Valikardhës, sipas banorëve devimi i ujrave të liçenit të Sopeve me qëllim vënien në punë të hidrocentralit do të sjellë tharjen e burimeve të ujit të pishëm, si edhe mungesën e ujit për vaditjen e tokave buqësore. Për këtë arsye, gjithë fshatrat e Martaneshit kanë bërë të ditur se në rast të vazhdimit punimeve për ndërtimin e hidrocentralit, protesta e tyre do të përshkallëzohet. Sot, pas mesnatë, brenda komisariatit policisë në Laç, deputeti socialist Armando Prenga ka shkaktuar një gjakderdhje, një kasapan me shumë plagosur. Brenda komisariatit policisë, aty ku duhet ofrohet siguri për qytetarët, në zyren e shtetit, që kemi për të na mbrojtur gjithve, aty shfaqet deputeti Edi Ramës me bandën e tij dhe hapë zjarë mbi njerëzit. Për 8 orë me radhë, me urdhër të Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit, policia vendosi një shtetë rrethim të vërtet në vend ngjarje dhe tek spitali për të fshehur ngjarjen, për të mos dhënë informacion, për të manipuluar provat, për të mbrojtur agresorin, të përzgjedhurin e Edi Ramës në Laç. Terri informativ për këtë ngjarje të rëndë u thye vetëm pas denoncimit tonë. Por përpjekjet e Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit për të mbrojtur deputetin kriminal nuk rreshtën, derisa u përballen me presionin e opozitës, partnerëve ndërkombëtar dhe kurajon e disa mediave për të hedhur dritë mbi të vërtetën. Jam këtu si kryetari i Partisë Demokratike dhe opozitës, por, po ju drejtohem edhe si qytetar, si njëri nga ju. Ky është fundi i shtetit ligjor në vend. Dhe pavarësisht se armët i shkreu një bandit deputet, autori dhe përgjegjësi i kësaj gjendje të rënd është kryeministri vendit. Nuk do të ishim këtë situatë sot, kur banditi dhunon me armë qytetarët brenda komisariatit, nëse Edi Rama nuk do ta kishte kërkuar dhe përzgjedhur për ta bërë deputet Parlamentit të Shqipërisë Armando Prengën pikrisht për këto cilësi që ka, që vret e pret,
që bën të fortin, që sulmon dhe dhunon qytetarët, që merr vota me dhun, godet edhe përfaqësues të opozitës brenda parlament. Nuk do të ishim këtë situatë të rënjes shtetit, ku kriminali bën ligjin, nëse Edi Rama nuk do ta kishte shpërblyer deputetët e tij bandit me lagunën e Patokut, me një tender skandaloz dhe korruptiv në shkelje të gjitha kritereve dhe procedurave, duke ju hequr peshkatarëve që mbanin familjen me këtë aktivitet prej dekadash. Merret gangsteri, bëhet deputet, jepet edhe më shumë pushtet, jepet edhe pasuri publike dhe ligji nuk vepron mbi të. Hyn komisariat, hap zjarr mbi qytetarët dhe policia e shteti bëjnë gjithçka për të qenë nanën e tij. Kjo është fundi dhe prekja e fundit. S'ka më shtet, s'ka më standarde. Janë orë dramatike për vendin. Autori është deputet, pjesë e një grupi të inkriminuar me rekorde për vepra të rënda penale, në një parlament që drejtohet nga Ilir Meta, që pak kohë më parë manipuloi një hetim, ku akuzohej për porositjen e vrasjes së dy deputetëve, dhe tani është në akuzë për marrje rishfetin shumë të mëdha me prova dhe fakte të publikuara e të njohura botërisht. Autori, deputeti Edi Ramës, e kryen veprën e rënd penale brenda komisariatit, në zyrat e policisë që drejtohet nga Sajmir Tahiri, i cili gjendet në akuzë nga oficer të lartë policisë si kumbar i bandave të drogës në vend, dhe i cili vetëm pak kohë më parë bënte pazare me vrasës me pagesë sa në ministri, sa në plazh, sa në për kafe e në rezidencat qeveritare. Të gjithë këtë mekanizëm kriminal e mban këmbë dhe kontrollon Edi Rama, që tërheq fijet si pas interesave të pushtetit ti. Ky është inkriminimi. Krimi i veshur me pushtet dhe pushteti i veshur me krim. Në Bulqin, subjektet e shumta të biznesit të shfrytëzimit minierave kanë zhvilluar një takim me përfaqësues të repartit të inspektimit dhe shpëtimit në miniera. Në qendër të takimit ishte aksidenti më i fundit tragjik në minierën e kromit në Selisht të Dibrës. Ditët e fundit qeveria ndërhyri duke pezulluar 18 leje minerare, veçanërisht ato në galerit që konsiderohen të rrezikshme, por përmirësimi i kushteve të sigurisë në punë për minatorët mbetet një sfidë ende e pazgjidhur. Devijimi i rrjedhës së liçenit të stopeve për qëllim përdorimin e ujit për ndërtimin e një heci është bërë shkak që qindra banorë të Ukrainës së Martaneshit në Bulqisë të hidhen në protestë për herë të dytë. Sipas banorëve, firma e cila po ndërton hidrocentralin në Valikardh po tenton të devijojë rrjedhën e liçenit, që pason me mungesë të ujvaditës dhe tharjen e burimeve të ujit të pishëm. Sipas banorëve, atyre po u grabitet mundësia e vetme që kanë për të siguruar ujvaditës për rreth 700 hektar tokë. Të rrituar ata i bëjnë apel shtetit që të ndërhyjë sa më parë, pasi në të kundërt do të përshkallëzojnë protestat e tyre. Ne si popull kërkojmë automatikisht mjetet të largojnë urgjent nga këtu. Ne para 20 vjetësh na morën pyllën, na morën minerat, sot po na marrin shpirtin, ujtën, vaditës. Ujt e pishëm, vaditës. Ujt vaditës. Prandaj i bëj thirrje kryeministrit, mos luaj me zjarrin. Mos luaj me zjarrin, se ne jemi popull i vogël, po me zemër të madhe. Unë këtu kam bajtë dhe me tezga që kemi kriju liqen e sopet. Liqen e sopeve nuk është ndërtuar kështu nga të tyra, është ndërtuar artificialisht. Pra këtu është një degradim institucioneve shtetërore. Dhe kjo ka fillu që nga bregdeti degradim institucioneve shtetërore dhe përfundat anin malë. Edhe administratori njësis vendore Martanesh Ibrahim Gjoni ishte pjesë e protestës. Në fjallën para banorve në protesta i e quiti masakër atë çfarë po i bëhet krainës së Martaneshit. Pasi si pas ti, pyjet, minerali kromi dhe uj po shkojnë në duar të gabuara dhe në dom të banorve vendas. Sot jemi këtu së bashku me ju, banorë, për t'i thonë jo korupcionit, për t'i thonë jo kësaj masakre të shumtuar, për t'i thonë jo krimit që duan t'i bëjnë krahinës Martaneshit, për devijimin e ujit, liqenit të sopeve,
me kalu në krahun ma tonë drinën e zi. Ne kemi informuar për së dytit gjitha institucionet e shtetit. Me bashkinë Bulqiz, kam komunikuar çdo ditë. Dhe këtu përpara jush kam dokumenta që vërtetojnë që kjo firmë që punon sot këtu është krejtësisht në kundërshtim me ligjin. Duke qenë se protesta ishte e paralajmëruar, e pranishme ishte edhe policia e Bulqizës, e cila mbajti një qëndrim korrekt për të shmangur përplasjet e mundshme mes drejtuesve të firmës koncesionare dhe banorëve, pasi gjatë fundit nuk kanë lejuar makineritë të punojnë. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim është duke siguruar një kredit të lartë për afro 200 milionë euro për të financuar modernizimin e infrastrukturës e korridore të Kosovës, fillimin e integrimit rajonal dhe forcimin e zhvillimit ekonomik të vendit. Ky është transaksioni më i madh i Berishit në Kosovë deri më sot dhe investimi i parë i kësaj banke në sektorin e transportit të vendit. Pas aksidentit të ndodhur në një nga galeritë e braktisura në Selishtë të Dibrës, ku humbën jetën dy të rinj duke nxjerr krom, ka ardhur më njëherë reagimi i Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë me bllokimin e 62 galerive për mosplotësim të kushteve të sigurisë në punë dhe revokimin e 18 lejeve minerare në zonën Bulqiz-Batër. Në vijim të këtij reagimi, Reparti Inspektim Shpëtimi të Minerave pranë Ministrisë së Energjetikës dhe Industrisë ka organizuar një takim me bizneset e kromit që veprojnë në zonën kromëzierse Bulqiz-Batër-Martanesh. Takimi u zhvillua në ambientet e lokali Dani, ku morën pjesë 10 biznesmen të kromëzierjes në këtë zonë. Në fjallën e ti, drejtori Rishmit, Rapushtola, bëri prezent për pjesë marsit qëllimin e organizimit të këti takimi, i cili si që tha i, fokusohet në plotësimin, përmjërsimin dhe zbatimin rigoros nga ana i firmave kromëzierse të kushteve të sigurisë në punë për minatorët. Shkurt dhe prerë, a i tërhoqi vëmendjen e subjekteve kromëzierse që veprojnë në zonën Bulqiz Tërnov-Martanesh që të zbatojnë dhe të përmirësojnë kushtet e sigurisë në punë për minatorët. Ky debat që do të zhvillojmë, tha i në hapit të fjalës së tij, ka për qëllim që të nxjerrim në pa të meta dhe dobësit edhe në punën tuaj edhe atë të Rishmit që të përmirësojmë më mirë dhe të rrisim përgjegjësinë tonë të përbashkët në subjektet minerare që drejtojmë. Më pas, takimi ka vijuar pa praninë e mediave, ku është debatuar për plotësimin dhe përmirësimin e kushteve të sigurisë në punë për të shmangur aksidentet në minier me humbje të jetëve njerëzore. Për të marrë një informacion më të detajuar për zhvillimin e këtij takimi, televizioni Buqizës intervistoi drejtorin e Rishmit, Rapushtola. Ky takim ja arriti qëllimin për cilin ishte organizuar. Si që tazë në fillim, takimi kështë bënde me sigurim punë, ju e keni ndjerë që kote fundit edhe qeveria, ministria kanë marrë masa për përmirësimin e gjendjes në minierat shqiptare. Miratimi në qeveri ditë fundit të zonëve të rrezikshme, pashtimi në numrit zonë të rrezikshme, revokimi leve që binë zonë të rrezikshme, iniciativa që ne kemi marrë për ndryshimin e ligjit për sigurim punë, të gjitha kanë bënë në përmirësimin e gjendjes në minierat shqiptare. Kote fundit, 62 galeri janë cilësuar se nuk plotësojnë kushtet e sigurisë në punë për minatorët. Në këtë kuadër thuaj që në njoftim që janë 18 leje, minerare janë revokuar. Që mund të thoni për këte? 18 leje minerare janë revokuar dhe do revokohen tani në bas të miratimit të zonëve të reja të rrezikshme. Pra, ato leje minerare që bien në teritorin e zonëve të rrezikshme të miratura në këshillin teknik të AKBN-s, nga Komision Posadimit AKBN-s Rishmit të Ministrisë, të gjitha lejet që bien në këtë zonë do revokohen. Sondazhet në Greqi, dy javë para zgjedhjeve të parakoshme, nuk nxjerrin asnjë fitues. Partitë kryesore në vend, Syriza dhe Demokracia e Re, kanë rezultate të barabarta, ndërsa qytetarët e pavendosur për votën e tyre janë gjithnjë më të shumtë në numër. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim është duke siguruar një kredit të lartë prej 39 milionë 900 mijë euro për të financuar modernizimin e infrastrukturës e korridore të Kosovës, fillimin e integrimit rajonal dhe forcimin e zhvillimit ekonomik të vendit. Ky është transaksioni më i madh i Berishit në Kosovë deri më sot dhe investimi i parë i bankës në sektorin e transportit të vendit. Projekti do të përmirësojë lidhjen midis rrjetit e korridor të Kosovës dhe rrjetit evropian përmes korridorit të 8 dhe korridorit të 10 në pjesën e Maqedonisë në jug të vendit dhe deri te kufiri në veri me Serbinë. Kredia për infrastrukturë e kurudhave të Kosovës, Infrakos, do të sigurojë fonde për të përmirësuar lidhjen hekurudhore ndërkombëtare të Kosovës përmes korridorit të 10. Kjo linjë do të jetë gjatë 148 km dhe ndarë në tre seksione,
Seksion jugor Fush Kosov, kufiri me Macedonin, pjesa qendrore e Fush Kosov Mitrovic dhe linja deri tek pjesa veriore e Mitrovicës. Krahas Kredis së Bershit dhe Banka Europiane Investimeve është duke kontribuar në këtë projekt. Projekti gjithashtu përfiton nga mbështetja donatorëve të rëndësishëm me grante investive të ofruara nga Bashkimi Europian dhe grante për përgatitjen dhe zbatimin e projekteve nga korniza investuese për Ballkanin Perëndimor. Sondazhet në Greqi, dy javë para zgjedhjeve të parakoshme, nuk nxjerrin asnjë fitues. Partitë kryesore në vend, Syriza dhe Demokracia e Re, kanë rezultate të barabarta, ndërsa qytetarët e pavendosur për votën e tyre janë në gjithnjë më të shumtë në numër. Dy javë para zhvillimit të zgjedhjeve të parakoshme në Greqi mbetet enigma se cila do të jetë partia fituese. Në sondazhet e publikuara në fundjavë, dy partitë kryesore, Syriza dhe Demokracia e Re, kanë rezultate krejtësisht të barabarta, ndërsa vazhdon të jetë shumë i madh numri i qytetarëve që ende nuk kanë vendosur për cilën parti do të votojnë. Në një sondazh të publikuar nga televizioni Sky, Syriza dhe Demokracia e Re ndajnë nga 27%, ndërsa në sondazhin e televizionit Star, dy partitë e para ndajnë nga 25.1%. Një tjetër gjetje dominante në sondazhet është rënja e përditshme e kuotave të Syrizas dhe nga ana tjetër rritja qofte dhe minimale që shënon Demokracia e Re, e cila dy muajt e fundit po orientohet drejt qendrës së djathtë në përpjekje për të marrë sa më shumë elektorat. Kështu në një sondazh që publikohet nga e përjashtmja para politika të shtunën konservatorët e Demokracisë Re, kanë një avantazh prej 0.6% kundrejt radikalëve të majtë të Syrizas. I vetmi rezultat konstant në sondazhet lidhet me partinë neonaziste Gimi i Art, që vazhdon të rezultojë në vend si forca e tretë politike në vend. Topotami dhe Pasoku duket se përfundimisht do të ndajnë vendin e 4 dhe të 5. Të dy këto forca politike mendohet se do të jenë partnerët e ardhshëm qeveritar të secilës prej dy partive kryesore që do të fitojë zgjedhjet. Përndryshe qeveritë me bazë të gjerë janë edhe një kërkesë imponuese elektoratit, siç rezulton nga sondazhet. Aleksis Tsipras i Syrizas ka përjashtuar çdo bashkëpunim me Demokracinë e Re, ndërkohë që shefi i opozitës aktuale, Evangelis Mei Marakis, është shprehur i hapur për bashkëpunim madje edhe me Syrizan. Nuk e kanë problem të jetë kryeministër Tsipras apo dikush tjetër përderisa del partia e parë. Çështja është realizimi i angazhimeve për të cilat duhet të merremi vesh, deklaroi Mei Marakis në një intervistë televizive. Qindra emigrant në Budapest kanë braktisur zonën e tranzitit dhe janë nisur në këmbë drejt kufirit me Austrinë dhe Gjermaninë. Bëhet fjalë për një distancë rreth 150 km, sipas agjencisë hungareze të lajmeve. Ata kanë marrë autostradën që nis në periferi të kryeqytetit duke kaluar një posto bllok të policisë. Në 24 orët e fundit në Hungari kanë mbritur mbi 3300 emigrant, një rekord i ri për fluksin e refugjantëve që mbrin në një ditë vetme. Ata vinë kryesisht nga Siria, Afganistani dhe Pakistani. Të iki më këmbë drejt kufirit me Austrinë e kanë parë si një alternativë që mund t'i nxjerrë jashtë Hungarisë ku nuk do doni të qëndronin asnjë minutë. Kështu kanë thënë disa prej qindra emigrantëve nga lindja e mesme që prej ditësh janë bllokuar në Budapest dhe që dje kanë braktisur zonën e tranzitit dhe janë nisur në këmbë drejt kufirit me Austrinë për të vijuar më pas drejt Gjermanisë. Bëhet fjalë për një distancë rreth 150 km. Sipas agjencisë hungareze të lajmeve MTI, ata kanë marrë autostradën M1 që nis në periferi të kryeqytetit duke kaluar një posto bllok të policisë. Kanë qënë si pas medjave vendas se rreth 400 personat të tjerë që janë arratisur nga kampet e pritjes në lokalitetet Biskse dhe Roske, për katësisht 64 dhe 300 persona nga se cili kamp në afërsi të kufirit me Serbin. Po ashtu si pas medjave hungareze, vetëm në 24 orët e fundit, kanë mbritur mbi 3300 emigrant, një rekord i ri për fluksin e refugjatve që mbrin në një ditë vetme. Ata vinë kryesisht nga Siria, Afganistani dhe Pakistani dhe përdori më së shumti linjën e Europës jugore, duke ardhur nga Greqia e Turqia për të vijuar më pas me Maqedoninë, Serbinë dhe me Hungarinë. Ndërkohë mediat bënin të ditur dje se jashtë stacionit Keleti në Budapest ndodhen ende rreth 3000 refugjatë, të cilët prej ditësh presin të hipin trenit për në Austri dhe Gjermani, por që janë bllokuar nga forcat e policisë. Ndërkaq mediat austriake njoftuan dje se rreth 2000 qytetarë austriak ishin nisur drejt kufirit me Hungarinë për të marrë me vete refugjatët, për të cilët thanë se do të kujdeseshin jo vetëm për transportin, por edhe për strehimin e tyre dhe përgatitjen e kushteve normale të trajtimit, por organizohemi kundër vendimeve të qeverisë së Budapest. Pesti të njëri prej tyre.
Mira emigrantë të raskapitur kanë mbritur me autobus në Austri. Pas disa ditësh të tëra konfrontimi dhe kaosi, qeveria hungareze vendosi 10 autobus në dispozicion të më shumë se 1000 emigrantëve, të cilët të premtën nisën në rrugëtimin në këmbë drejt Vienës. Austria thotë se është rëndakort edhe me Gjermaninë se do të pranojë emigrantët, shumë prej tyre do të shvendosen pikërisht në Gjermani. Emigrantët po mbrinë në Austri pas vendimit të papritur të Hungarisë që u ka vënë në dispozicion autobusa drejt kufirit. Për ditë me radhë, Hungaria bllokoi emigrantët të udhëtonin me tren drejt Europës perëndimore, duke thënë se ka për detyrë të regjistrojë ata, duke shkaktuar edhe zemërata. Austria bëri të ditur se bashkë me Gjermaninë kanë rënë dakord të hapin kufijt. Ky hap vjen teksa Bashkimi Evropian po përpiqet të bjerë dakord me një marrëveshje për të menaxhuar situatën e paprecedent të fluksit të emigrantëve. Autobusët mbritën në stacionin e Keletit në qendër të Budapestit në orët e vona të së premtes, ku ndodhet një kamp i improvisuar për emigrantët. Mjete të tjera janë dërguar gjithashtu për të mbledhur qindra refugjatë të tjerë që u larguan nga kampi për të shkuar në këmbë përgjatë rrugës kryesore për në Austri. Disa prej emigrantëve u kanë rrëfyer zyrtarëve se kishin frikë se mos arrestoheshin në vend që të dërgoheshin drejt Gjermanisë, por më vonë grupe të vogla nisën të kalojnë kufirin, ku Austria dha shenjat e mikpritjes. Kryqi i Kuq kishte krijuar një qendër të improvisuar në kufi, ku priti emigrantët me batanie dhe çaj. Policia austriake bën të ditur se rreth 3000 emigrantë pritet të vinë gjatë së shtunës. Refugjatët rrëfejnë shijen e hidhur të mbetur nga Hungaria, ku shpresojnë të mos kthehen më kurrë. Qeveria hungareze nga ana e saj tha se kishte dërguar autobus për të shmangur paralizën e rrjetit të transportit të vendit, por pavarësisht se Austria dhe Gjermania vendosën të hapin kufijt për shkak të gjendjes së krijuar në Hungari, kancelari austriak Werner Faymann tha se Hungaria duhet të respektoj kuotat e bashkimit e Europian për azil kërkuesit, të cilët Hungaria bashkë me Çekin, Poronin dhe Slovakin e kanë refuzuar. Të ndërruar të reshikues, e kemi përfunduar këtu këtë edicion informativ, ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në të zonës së plazhit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjesht, ju mund të ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 0522 901 224. Ndajemi këtu bashkë duke u lënë shoqërinë e programacionit në vijim. Minuta kofshit.